Niku ndau me të gjithë historinë e dhimbshme, Hyseni e mban fjalën, i blen makinën, ja momenti që i zbulon dhuratën, Niku një prej konkurentëve të emisionit i preku të gjithë me historinë e tij gjatë takimit me Elvisën, kur tregoi se kishte pasur një aksident. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe kishte humbur një rënkëmb, ndërsa Hyseni zgjodhi që t'i dhuronte makinën e tij, por ai i tha se nuk e bëri dhuratën për të dukur. Hyseni kishte zgjedhur një makinë gjyrë të kuqe me të zezë që lumturoi shumë Nikun. Hyseni shprehet, e bëra në atë moment se më erdhi keq nga historia, në atë moment e ndjeva dhe e bëra ashtu, por nuk kishte dëshirë që ta filmonin. E bëra nga shpirti dhe nuk dua të mendohet ndryshe. Nuk e bëra se jam i pasur, por se e di se çfarë është varfëria. Mbështetjen time do ta kesh në çdo moment, shprehur Hyseni. Niku ndërkohë shprehur, nuk e kam pritur aq mirë se më kujtoi një pjesë të kaluarës time, se mund të ketë nga të këshin që mund të kem kaluar në jetë, një person doli publikisht për të mundimuar. Gjatë gjithë kohës rria në fshat dhe në darkë kthehesha në qytet. Qëlloi një natë që kisha një ndjesi jo të mirë, madje të mëngjesit ishte motra e vogël në shtëpi dhe thash se doja shumë dhe më rrodhë lotët vet pa e ditur se çfarë do më ndodhte. Jam nis rrugës për në fshat, ishte e shkruar. Një makinë më goditi me shpejtësi. Mbaj mend që tentova t'i afrohesha shoferit, por këmbët e mia nuk përgjigjeshin. Më pas më çua në spital. Kam qenë duke dhënë shpirt, asnjëri nuk e besonte që unë do të shpëtoja. Unë tani jam me një protezë, por jam me një zemër shumë të madhe. Ndërkohë Niku u shpreh për frazën që dikush është nisur publikisht për ta ndihmuar, por jo vetëm që nuk e ka ndihmuar, madje e ka shfrytzuar emrin e tij publikisht për t'i marrë edhe ato gjëra që ai kishte. Prandaj Niku, deri para pak çastit të merrte makinën, nuk besonte se mund të bëhej një dhuratë publike, pasi ishte djegur një herë dhe nuk e besonte se kishte njerëz vërtet të mirë siç është ai vetë.